Marmi udhën, fjuturomi, te bileku të gjëmomi. Shef se shpresa jemi e qem, tarbëris ku s'julljem. Udhën bëmi ndë pak mot, se në ndihën një zot. Këto vargje të gjuhës arbëreshe janë ndër të paktat shkrime që kanë mbetur nga kjo gjuhë, e cila është pjesë e UNESCO-s, por fatkeqësisht po shkon drejt zhdukjes. Historia, kultura, tradita e popullit arbëresh vjen për herë të parë në një kuvent për studimet arbëreshe në Muzeun Historik Kombëtar. I organizuar nga Qendra e Studimeve dhe Publikimeve për Arbëreshët, në kuadër të njohjes dhe analizimit të rezultateve kërkimore shkencore të deritanishme, bëri bashk emrat më të njohur të studimeve mbi këtë fushë nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Italia. Gjithë kjo punë që është bërë për evidentimin e kulturës arbëreshe, vjen dhe se ndërtohet sot me kumtimet e të gjithë këtyre profesorëve. Pika kryesore e këtij kuvendi është të njihet, të bëhet kognicioni i stadit në cilën janë, pa që janë pretencioz. Ndër shumë të ftuar, bie në sy studuesi arbëresh, Zef Kiaramonte, i cili shpreti shqetësuar për faktin se gjuha po shkon drejt zbehjes. Është e rrezikuar, si të gjitha gjuhët minoritare kanë probleme. Megjithatë, Italia na ka lënë shtetet para njësimit të Italisë, në kanë lënë të lirë të flasëm, në kanë trajtuar si italianëm, si qytetarë të vetë. Një theks të veçantë në këtë organizim ka dhe kumtesa e Eda Derhemit për një kulturë në rrezik. Gjuhët jetojnë në një tërsi kulturore shumë komplekse. Ka diçka që këngët dhe ritet jetojnë më thjesht, se sa gjua që përdoret, atje ku gjua ka nevoj të përdoret. Kuvendi do të mbyllë ditën e mërkurë për të vijuar sërish përgatitjet për 2 vitet e ardhshme.